të ndëruar të pranishëm, ju lutë që fillimisht të ngriteni në këmbë për të ndëruar himnin shtetror dhe himnin kombëtar. Shënë të ndjerit, sotit Eli Lajqi, kryetari pari komunës të Pejës, e i njënë si krye personajë i demonstratave të vitit 1981, Eli Lajqi, gjatë jetës të ti, shërbejo gjithashtu si veprimtari çështjes kombëtare dhe deputeti i kuvendit të Kosovës. Sot kjo ditë i dedikohet Eli Lajqit, i vërgosur politik, kryetar komune dhe veprimtari shquar i çështjes kombëtare. Fillimisht është kua për një fjalë rastin nga përfaqësuesi i komunës të Pejës, kryesues i guvendit komunal, sotri Recep Kurtboka. Mirë se keni ardhur në këtë akademi që do ta shtjelloj veprimtari dhe ta nderoj veprën e Ali Lajqit si një nga figurat tona emblematike të qytetit Pejës, Trugovës, Kosovës e mbarë shqiptarisë. Ali Lajqi u lind me 3 janar të vitit 1955 në Malej të Rrugovës. Ali Lajqi që është një rini, u angazhua politikisht dhe për gjatë gjithë jetës e ti, punoj u përkushtua dhe la vepra të mëdha në kauzën e çështjes kombëtare.
Ali Laçi ishte një ndër figurat kyçe të organizimit të demonstratave studentore popullore të vitit 1989, për çka u dënua nga regjimi i Jugosllavisë me 15 vite burgim. Si student i guximshëm, bashkë me organizatorët e tij, dha aspirat brezit të ri dhe u shëndrua simbol i rezistencës dhe guximit. Ai luftoi me përkushtim për një të ardhmë të drejtë dhe për lirinë, pavarësinë dhe demokracinë e Kosovës. Pas shtirimit të Kosovës, Ali Laçi vazhdoi me përkushtim të thellë veprimtarinë në ndërtimin, avancimin e mëtutjeshëm, konsolidimin e institucioneve të Kosovës, nga lidha demokratike e Kosovës, i cili u zgjodh kryetar i komunës Spejës nga viti 2001 deri në vitin 2007. Gjatë karrierës së tij politike, ai u zgjodh deputet i Kuvendit të Republikës Kosovës në disa legislatura, ku ishte edhe nga nënshkruesit e deklaratës së pavarësisë së 17 shkurtit 2008. Ne ishim me fat që në këtë periudhë të shtetë ndërtimit kishin figurat guximshme si Ali Laçin, i rrethuar me bashkëveprimtar, patriot të prirur nga presidenti Rugova. Sot jemi të pikëlluar, por gjithashtu edhe me ndjenjë të thellë respekti dhe krenarie për veprimtarinë e qeshës kombëtare të Ali Laçit, duke kujtuar me dashuri dhe respekt, le të jemi të sigurt se shpirti i Ali Laçit do të vazhdojë të jetojë në çdo përpjekje dhe sakrificë që do të bëhet për Kosovën, për shtetin që aq shumë e deshti. Shpirti i tij u bë dritë dhe vepra e tij të frymëzojë të tjerët të ndjekin rrugën, guximin dhe shtetëndërtimin. Ushtrime familjes, ndonë nga jeta fizikisht, por gjithmonë vepra e tij do të jetë e përhershme për ne, për familjarët dhe mbarat e tjerë. Për veprimtarinë kombëtare të Ali Laçi do të flasë zotëri Ali Laçi, ish komandant i brigadës 136 Rubova. Sot në ditën 90 këndarës nga jeta e Aliut, kujtojmë se çdo periudhë historike i ka për protagonistët e vet. Ali Laçi u bë simbol i kërkesës për Republikën e Kosovës, dhe lideri studentëve duke vënë në ballë të demonstratave të vitit 1981. Edhe pse ju nështrua torturave së njerëzore, gjatë hetërësis, me cëndrimin bi njerëzor, do t'i të meronte edhe vetë torturusit. Pas dalës nga burgu, a ju rështua në partit politike të kohës, por do të vazhdonte në përkrahin e levizeve se kërkoni në organizim më aktiv, për çka do të burgosej pësëri në vitin 1993. Aliu do të bihej në përkrahit e studentëve të vitit 96-97, si dhe në mbështetje politiko-ushtarake të ushtrisë qendrore të Kosovës. Aliu ishte i vendosur në rrëptimin e tij për lirinë e Kosovës dhe për ndërtimin e shtetësisë së saj. Ai pas luftës kreu detyra të rëndësishme në hierarkinë shtetërore. Nga dy mandate ishte kryetari i komunës dhe deputeti i Kuvendit të Kosovës. Por mbeti stoik në cëndrimet e veta, edhe kur ishte me përgjegjësi prej pushtetari, edhe kur kishte përgjegjësi vetëm të qytetarit. Aliu do t'i mungoj Kosovës, me vendosmërinë e tij dhe kthjellësinë e mendjes politike, por të të mbetet në kujtes me burrinë, maturinë, qëndrueshmërinë dhe ndershmërinë e tij për të me të cilën a i stolisi veprën madhore atë vetare që nga nga pas. Sot me këtë akademi përkujtimore dëshmoj jetën e pavdekshme të njeriut tribun, ladi jetës dhe veprës së Ali Laçit. Në mirësin toni, pra një shumë është edhe mjeshtri Qun Laçi, të cilin eftoj që përmes poezis të kujtoj veprëtarin e sotrit Ali Laçi. Sa herë ndrohen stinë, sa herë vjen pranvera. Unë bëhem dallëndysh, e kthehem në Prishtinën e vitit 81. Aty i takoj dy çuna, njëri me mjekër, tjetri mustak zi, njëri Hamlet në teatr, tjetri tek
konviktet mes mija studentëve. Tu e mbajt fjalimin e shekullit të ti. Tani njeri, flet e flet, e tjetri hesht, e hesht. Në gjumin e randë, nga mjegullat, këthehet i veshur në të bardhat, në branqin e zi. Pas ti, Mia Shalbar, Zhuj Selmana, ndërvare, Shami Bardha për kundin djetër, unë vrapoj, futëm mes Shalbar, i pyës, hej, kush vdiq ndër ato male? Ata reshti, nuk flasi, shmenjohi, eci, tu e kënua, kangen e ti. Vor, te për vor, dikush më pyt për emër, që të duhet emër i themë, kur s'me të rguhet ku shëvdiqin dhe majtë. Kaljorësi, i veshëm krejt, krejt në të barra, zbërtën nga branqi, buzqesh, me një. Aja është ari. Socialjarë, mos i rando me fjarë. Ljarë është, viti të vëtëni, është gjeneratëri. Dhe shkon në dërcurilja, duat pijë ujë, më thotë, të mos me thahen rranjë, tani kur du shumë rranjë. Sa herë vjen pranvera, unë banë dalë ndyshe, flëtërojë në Prishtinë, të ka i vitit të vëtëni. Mes mija studentëve, një rrugovas, në mjekrën e zez, e mbanë fjalimin e shekullit e ti. Tani dikun në nëjë varat e prevarës, është tu e pijuj. Jo, a ju ka dhek. Aja është tu e kryr emnin e ti në kërshën e lutovës. A tjekën, shkoni, i flisni. Aja është. Tani ftoj profesor doktor Shëpsedjet Bresha i për një fjallë rasti. Sot mblidhemi këtu të gjithë të përkujtimin e veprës, kontributit dhe impaktit që pa televizia politike dhe ajo armatosur në historinë në rejtë Kosovës. Edhe pse nuk ulemi të gjithë në një sofër, një ditë të tillë është vetëm një sofër. Një qëllim, populli shqiptar i lirë, Kosova shtetë dhe me shtetësi të përmbyllur. Djemë dhe vajzat e vitit 68, 81, e kishin motën e të madhit atë gjergj fishta. Ma mirë në dhe mu kja me malë, se në nëshkë kja më rënu për gjallë. Qka është të vërteta? Liria ishte obsesion dhe preokupim jetësor i këtyre djemë dhe vajzave, se vetëm lufta mund të asilë liri në Kosovës. Dhe bashkë është të ndodhi. Dhe kjo frim, nga kjo frim, lindi u qekeja, e cila filloj dhe e kryoj të sapën. Thuhet pa luft nuk ka fitore.
e liria e dim që nuk fali. Miku më i madh i të së vërtetës është koha. Armiku më i madh i saj është paragjykimi. E paragjykime dhe dyshime kishte shumë ndaj këtyre djemve, duke filluar nga organizimi, nga qëllimet e mandje edhe duke i etiketuar. Ju përkujtaj se ne për këto koncepte, nga viti 45 dhe në viti 1990, shqiptarët të ndërshkuar me 666 shekuj e 72 vite burgë. Ndërta edhe Aliu, me 15 jetë. Koha e të shpoj se këto koncepte ishin të drejta, mbajtën gjallët opcionin për shqiptarin, Kosovën shtetë, edhe se nuk ka jetë në Serbi. Për të përmbyllur fjallën, po i këthejmë edhe njëherë nevojës për të bërë bashkë. Në veprimet të përbashkëta për të kërkuar dhe për të gjetur udhët për dalin nga një gjendje që mund të nasil në cirkullus viciozës. Kjo behet për mes përzjedjes, mbështetjes, emrimit dhe promovimit në vende përgjese të individve të dishëm, të menqur, të përgjeshëm, të dëshmuar dhe të guximshëm. Ta njëftoj zotrin Salih Lukaj, ishë përgosur politik, veprimtari i çështjes kombëtare dhe mik i zotrit Ali Lajçi. E tronditi thellë në shpirt lajmi se nga kjo bot ka ikur pa prit mas, e pa na thënë lamtumien e fundit miku i mishtrejt dhe dhëtari shumë i madh Ali Lajçi. Janë këto momente dhe për jetime më të vështira për mua, familjen tënde dhe për të gjithë ata që në zemër kanë Adheun dhe Kombin. Në këto momente, nga piklimi dhe dhembja madhe, e kemi shumë vështirë të themi çfarë do lloj fjalësh, sepse ti ishe njeri e shumë i madh, të veçantë dhe me vlera shumë të mëdhaja, në cilësinë e vlerave të deportuar anë kënd trojeve etnike. Vëllai dashur, Ali, ne ishim miq dhe shok, me thirrjen e telefon, pa rreshtur, kur vishe në PI. Takoheshim si zakonisht në hotel Dugagjin, si që me thoshe, takohemi në Duk. Ike e nale, mbrapa, kujtimet dhe mallin, kur të pashuar për ty ikona e Kombit. Kur nuk i arroj kujtimet e synimet tona të përbashta, nuk i arroj kur fjalet tua atë dhe dashurie, si që nuk harron vepra jote për liri dhe pavarësi e Kosovës. Ali ishe ti që me shokët e tu të idealit, lekunde sërëzisht themelit i Jugoslavis me demonstratat e vitit 1981. U burgose për shumë vite me burg të rënd në burgjet sërbë, por gjithmonë qëndrove i fort për kauzën e madhe kombëtare. Nuk e harroj kur takimet tona, sidomos këto të fundit, ku se bashku kaluam qastet të bukura në rrugove në Kreshnike. Vizituam shpesh shtëpinë tënde për të cilën kishe plane që ajo të jetë muzej. U ndalem në shumë vende duke biseduar. E temat e pashmëngshme ishte Kosova, fati i shqiptarëve. Gjithmonë ishe optimist, i tillë dhe ke lindur, dhe ke punuar gjithë jetën për Adheun. Ndarja nga jeta nuk është fjala e fundit, se ke lindur pas gjurmave që të kujtojnë brez mas brezi. Unë dalë së rraurit zemra e të madhit, Ali Lajçi. Për fund, ftoj për fjallën përshëndetëse dhe falëndërose zotrin Gadim Lajçi, fjallë i veprimtarit Ali Lajçi. Ju përshëndes të gjithve, po ashtu bashkëveprimtarit dhe miqtë babit dhe gjithë qytetarët e PE-s në cilët janë të praninshëm sot këtu. Ne si familje ende nuk po mund të besojmë ndarjen dhe goditin që na dha shkuarja fizike e babit, nga se të gjithë ju që e keni njohur, e keni ditur se sa vullnet
ka për jetë dhe për angazhimet e mëtejme, çfarë do të qofshin ato. Po ashtu ka qenë njëri që sfidat e përditshme nuk i ka llogaritur fare dhe ato më të rëndat i ka dekaluar me një lehtësi të rrallë. Cilësi e veti i këto që ja dha vendlidja krenare, krenaria e të parve dhe jeta e ti e lavdishme, plët sakrifica. Për aktivitetin e ti atletare patriotik për gati 5 dekada, folën para folësit dhe të cilët kanë qenë disa detyre dhe bashkëruktarët e ti. Unë dua më shumë të përmend pjesën familjare, si antari familjes, si për familjen e ngusht dhe për familjen e gjerë, gjithmonë ka qenë këshilldhënës, ka qenë i dashur, ka qenë i afërt, dhe qasja ti gjithmonë ka qenë pa vrashtësi. Do të na mungoj shumë në përditshmërinë tonë e rolin që ka luajtur në familje, por kjo që nga jeta. Na ka lënë veprat dhe jetën e ti të lavdishme, andaj edhe të ti dhe të kujtojmë gjithmonë. Për fund, dua të falenderoj të gjithë pjesëmarrësit, të gjithë ata që na u gjendën në ditët tona të dhimbjes, ju falenderit të gjithëve. Lavdi e u kujtosh gjithmonë, baba.